Finalja e Eurobeat nuk mund të përfundonte më mirë me një artistë që unë e dua shumë. Tani nuk e them në ekran, e keni parë në rrjetet sociale, e keni parë në çdo hapësirë time të mundshme televizive për gjatë këtyre viteve, dhe ajo më erdhi si qershia mbi tort në Eurobeat. Të keqë nuk ty. Aurela Gaci është me mua. Faleminderit shumë që je këtu. Faleminderit edhe ty. Unë kam ndjekur rrugtimin tënd personalisht, ti e di, ne flasim ja gjithkohës, po do ndajmë në Eurobeat atë çfarë ti ke ndier me Eurovisionin, me festivalin e 49 ku ti vjen me kënga ime dhe fiton. Ishte në tanët e tua. Fituam Shpëtim Saraçin dhe Sokol Marsin, se unë kam shumë të domosdoshme ta tregoj kudo që nuk jam vetëm unë, po është një grup, një skuadër. Dhe një skuadër ndryshe nga të tjera. Ti bashkëpunon gjithmonë me Adi Hilën, kësaj herë për Eurovisionin dolli ti ishe me Shpëtimin dhe Sokolin. Shpesh, domethënë un jam bashkëpunëtore e Adrian Hilës, shumë shpesh. Por ka raste që un ndryshoj dhe bashkëpunëtor. Kënga ime duket sikur është e gjitha e jotja. Ti thua në tekst, në gjak të kam, kënga ime moj. Sepse kënga teksti është shkruar pikërisht për këtë ndjesi, për muzikën, për këngën, pa të cilën un nuk mund të. Më duket sikur nuk kam frymë nëse unë nuk këndoj. Dhe është shkruar mbi këtë ndjesi. Nëse ke një anë të fortë që njerëzit të duan në sinqeriteti, kënga është menduar për festival, një krijim i mirë që u nda mes jush, apo kishte, le të themi, në atë finalen edhe Eurovisionin? Kur morët pjesë në festivalin e këngës, ka ndodhur me ju që Eurovisioni ishte synim? Apo kishte ishte një rikthim në festival i Lelës dhe një emocioni përjetuar? Shiko. Mua më ka ofruar Shpëtim Saraçi një melodi të cilën a i kishte një bulëz në film, ishte thjesht bulza. Jemi takuar në një kafe, unë e bindur që nuk do të marrë pjesë, kisha 9 vjetë më duke ta më shumë 9 vjetë. Pa ishte një rikëtimi suksesu në festivalin e këngës. Ishte thjesht, shiko, unë isha e bindur që nuk do të merja pjesë dhe e takova Shpëtimin dhe Kolin, vetëm për të qenë korrekte dhe për respektin që kisha për ta, për të thënë jo në tavolinë, kupton? Dhe Shpëtimi duke folur që pse jo, po duhet, po u largove ti e tjetri e tjetri, pastaj çngjelet në festival, duhet pa tjetër që herë pas here ne të rikthehemi. I them okay, them ishte një moment, një batutë momenti, thash, a ke diçka ti të shkruar, thash që po mundohesh kaq shumë të ma mbushësh mendjen? Po kam diçka ta. Dhe ne kafen e pim afër studios së Shpëtimit, kemi shkuar në studio dhe unë përsëri e bindur që okay, ma trego, po unë jo, nuk marr pjesë. Dhe dëgjoj notat e para. Unë prandaj dhe kënga është dashuri, për mua është dashuri. Dhe dëgjoj notat e para, ma tregoj në piano tip balade. Pa. Jo ai version që ka dalë në zyrtar. Okay. Ma ka treguar balad. Ti e ke kënduar edhe me piano. Na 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 na. Vetëm e kam dëgjuar. Jo, aty s'kishte lindur akoma teksti, ishte vetëm melodia dhe e dëgjoj kështu, them, po pse më bëre këtë, i thash, pse më tregove, kupton, më mirë mos ta kisha dëgjuar. Akoma s'ishte ndërtuar refreni, domethënë kam dëgjuar vetëm bulzën e parë dhe kishim 24 orë kohë, domethënë për të vendosur që do të hym apo jo. Thash, okay. Doll ky dyzimi, a do të jetë kjo këngë mirë për Eurovisionin, a do të shkojë mirë? Si është procesi i një artisti që nuk garon vetëm festivalin e këngës, nuk po ka edhe Eurovisionin? Te ty kishte ky dyzim, si mund të ishte përqasja? Jo, apo nuk kishte dyzim. Unë doja ta shijoja, unë pëlqeva bulzën. Okay. Kënga shkoi sipas ndjesisë time. Teksti u ndërtua për ndjesinë time, që unë kam me muzikën dhe për këngën. S'kishte lidhje për asgjë tjetër. Sigurisht kur ti garon, mendoj, kur garon festival dhe festivali ose fituesi festivalit shkon në Eurovision, kam bindje që të gjithë mendojnë për atë gjë. Kur fillove ti ta ndjeje festivalin, fazën përgatitore, përgjegjësinë mbi të gjitha mbi shpatulla? Që në momentin e parë kur kam marr kupën në dorë, kam thënë, oh, po tani. Domethënë, është një sken, është një eksperiencë që ti nuk e di fare se ç'ndodh, ti nuk e njeh. Njerëzit që të njohin e din akoma më shumë. Ti çfarë lloj gjë që më përsipër e gjykon në mënyrë më profesionale? Kishte një moment që the, jo, nuk do ta bëj. Jo, absolutisht. Domethënë, përderisa ajo erdhi, jo flas Aurela me Aurelën, në Jo, ishte, s'ka pas asnjë moment. Jo, domethënë isha e lumtur që do të shkonim atje, pastaj shiko. Un jam një nga ato hy tek ato këngëtar që dua gjithmonë eksperienca të reja, sepse më duket sikur tani un e di që Ermali më do. Tani un dua të provoj veten tek
artistët e tjerë, tek jo, tek publiku i tjerë. Është si një sfidë me veten tënde, është një provë, thua, do kem un prap të njëjtën ndjesi tek njerëzit e tjerë, më kupton? Po. Dhe kështu që këtë ku ta gjej, ta kem ta provoj për vit. Prandaj edhe kur për shembull kur kam shkuar në këngë magjike për shembull, është gjithmonë një ndjesi e re sepse ti thua si do ta pres publiku këtë këngën tjetër. Je gjithmonë në ankth. Prandaj edhe dua unë atë ankthin e konkursit, jo për të fituar çmimin e parë, që kanë marrë tmerr. Nuk kam lidhje më me atë. Unë jam në një tjetër fazë të jetës time. Unë dua të riprovoj adrenalinën. Tani edhe që hyn në gardë dhe fiton, tani kjo është. Po, është adrenalinë për mua, është një emocion që unë nuk e di dot. Po fut Lela në gardë e fitoi. Tani është një legjendë në Tiranë. Është, nuk e di pse ka dalë si legjendë, se s'ka kuptim, thash unë tregoj të vërtetën. Sepse ti e meriton, është edhe kjo. Ora do më lësh rahat më lër të flas. Ja, tani ti themi ta gjëra të vërteta. Jo, jo, unë vërtet provoj një adrenalinë që nuk më jep gjë tjetër. Klipi është tjetër gjë. Kur unë dal në klip. Mund të rri 6 muaj me të, e ktheje, s'ktheje, interpretoj, kurse emocioni në skenë dhe ajo pritja në fund, çfarë do të bëj publiku? A do të artrokasi, a do të kthej, a do ajo është një ndjesi dhe një emocion që nuk blihet me lek. Kënga është në Shqip dhe në Anglisht, të pak të në skenën e festivalit Europian. Po, unë do të pranoj një gabim që unë e ndjej sot, kur kthej kokën bas, sepse unë shumë herë, sidomos kur nuk, edhe kur jemi mirë, po edhe kur ka diçka që mund ta rregulloj, unë gjithmonë shikoj mbas dhe them, çfarë mund kisha bërë më mirë? Ti ishte e gjitha shqiptuar. Nuk kënaqem asnjëherë. Për mua sot, duhet mbaja ndjesin time të parë që kam pasur që kur kemi mbaruar festivalin, kur kam marrë kupën në dorë, kemi shkuar për të pirë një kafe në fund fare të gjithë, dhe unë kam thënë kënga do rinë në Shqip. Më janë vërsulur të gjithë, çfarë bën ti e kur do të kuptoj ty atje, ti po shkon në folk, je shumë folk, do shkosh edhe në Shqip, do dukesh megalomane. Do më thonë ata që kritikuan këngën Dela për versionin anglisht, ka bërë kjo, ishte një folk që do të rrinte shumë mirë në Shqip, me këtë analizë që ti thua. Për mua po. Por shiko, ajo ishte ndjesia ime e parë dhe mua deri më sot nuk më ka lënë nuhatja ime ose ndjesia ime. Ajo që unë ndjej brenda ishte ajo intuita ose ajo pof që të bën për herën e parë. Për herën e parë unë thash kënga duhet rinë në Shqip. Po. Pse? Sepse është njësoj si të këndoj unë lapçe në anglisht, nuk shkon. A, do të thënë nuk ishte këngë pop, nuk ishte këngë rock që mund t'i fusësh anglishtën dhe rri shumë bukur. Ishte këngë e bërë enkas për mua që unë t'i jepja notat e folkut, të cilin unë vdes dhe prandaj e këndoj, dhe prandaj e këshoj. Unë, si çdo njeri, ha presionin. Dhe më thënë, pata një presion shumë të madh atë natë, e mendova, e rimendova, dhe shpëtimi u thye, dhe tha, ndoshta jemi ne gabim, dhe të tjerët ndoshta din diçka më mirë, ndoshta duhet të dëgjojnë. E kupton se kur ke 10 njerëz të tjerë që thonë, mos, pse, si, prit, se edhe ne njerëz jemi, e kupton? Dhe pra unë e hëngra presionin. Edhe unë e hëngra presionin dhe e them duhet patjetër të kisha mbajtur ndjesin time të parë, të kisha shkuar Shqip. Jo se çfarë do ndodhte. Por ai folku me cilin ne shkuam dhe zgjodhëm të shkonim, do të qëndronte shumë herë më bukur në Shqip. Në Shqip. Këtë ndjesin për të provuar publikun, jo vetëm shqiptar, por dhe tuaj ti ke marr para Eurovisionit në festivale që entet publik organizojnë nga njëri shtet në tjetër. Si ishte përballja jote tani më me një publik evropian me këngën tonë, kënga ime, kënga jonë? Ke ndonjë moment që ruan nga këto turet, nga momentet me takimet? Unë di që për shembull edhe ma bjen për të qeshur, që ti ke bërë për shembull në shumë intervista edhe komunitetin gay, edhe njerëzit që ndjekin festivalin, të gjithë janë marrosur me detajet e veshës tënde në ti themi këto tani se shiko. Dhe shumë njerëz prisin Aurelën në skenën e Eurovisionit me çmendurinë e Lelës edhe në veshë. Në kohë ti shkove me një shqipojnë në dizajn, mbase pra puna në ekip, mund të ketë një tjetër presion edhe ky, po. Jo, e doja unë atë. E doja sepse ne shkuam, shiko, kur ti shkon dhe mban flamurin e kombit tënd nga mbas, më thënë ke kemi shtatë. Po, ishte të bluar edhe në lede, edhe në fustan. Pse ore të bluar? Aty ore balli bdam. Ishte vendimi ynë ky, skenografi me shqiponjë? Po. Edhe klipi, pa çka se kënga ime thoshte që unë kam ndjesin për këngën time, nuk ishte lidhje me këngën Shqip ose jo, po kishte me muzikën, unë lidhje me muzikën, që kur jam në skenë asë gjësë më ndalë, dhe më thënë, kjo ishte gjitha. Ne nuk kemi qënë kesh me lekët dhe ti të njëtin fustan të klipit e... Jo, s'ka lidhje, jo, ishte ideja e njëjtë, dhe më thënë, se dasha keqë të tanë edhe këtë, ndër të tjera. S'kishim lekët për bërë fustan, o zot, po vetëm lekët e mija kisha më kisha për fustan, jo më, nuk
Edhe këtë e ka thënë. Ka një rast, unë nuk e di nëse ka ndodhur me ndonjë artist tjetër, po ta bëj gjithë shqiptarin edhe media ndërkombëtare shkruajtën Tina Turner e Ballkanit, Euronews-i, ata po them, ata. Bildi, shumë media të tjera, teksa ti bëje performancat e tua para Eurovisionit, u manitën nga zëri, sepse ti edhe në konferenca shtypi këndoje versionet akustik të këngës, unë e mbaj mend me back vocalistat e tu. Versioni akustik për mua, domethënë, nëse unë nuk e di pse i kthem gjithmonë bas dhe them po sikur, gjithmonë një sikur nga mbas. Sikur ti ishte në versionin akustik, siç unë e kam dëgjuar në fillim. Se prandaj dhe unë i ri gjithmonë diesis time të parë. Dhe kur nuk i qëndroj, gjithmonë del keq. Po çfarë ndodhi? Ne kemi një publik i cili ndron mendje nga mbjesi dhe në dark, sepse ju, të nderuar miqtë e mi, e don Tere në dhjetor, kënga u pëlqye shumë, kishin pritshmëri të larta, ti nuk shove në këtë finale në famshme të Eurovisionit, për 1 milion arsye që mbase edhe i themi dhe si themi, po gjërat shkojnë. Do të themi kur të bëjmë me rrudha, kur të bëjmë një 80 vjet që do vi prapë në emision me okay. Çepikë deri këtu, dhe atëherë do thon ka rrjedhur kjo plaka, se unë do t'i them atëherë. Po ti ke kuptuar çfarë ka ky publik që ndryshon për çasjen me ty, me Ronën, me Elajdën? Çfarë ndodh me këtë publik shqiptar që se Lela nuk shon në finale dhe nuk është më Lela që ne duam, nuk është më Tina? Jo, publiku jo. Publiku është media, gazetaria. Është media. Është media që e drejton atë mënyrë. Pse publiku, kur unë dalë në skem live për publikun, as nuk do të di as ku hyra unë qa finale, as qëfar të shmime shka marrë unë, a kam klikime unë, as kam hiq, ata marrin drejt për drejt ndjesin me muave, ka shmaroj, dhe prandaj unë vazhdoj këndoj. Falë këti publiku, që më do për këtë që jam. Unë mendoj që është media, që me zi pret, të gjej diku, do më thënë të gjej një gjëtë vogël, të gjej që Aurela si pas ka da një rrudhë të bali, Aurela po plake, më kupton? Kupton. Të lëndoj të kjo pjesa, Lilo? Kur erdhe në Tiran, mua, pasi e kalove gjitha eksperiencë, mora atë që ti doje? Mua më kanë lënduar autore misionesh, që për para Eurovisionit, me zi që kanë pritur që unë të jemë në studio, pa. Dhe më mbasë, nuk denjonin të më bënin mua telefon, duke ditur që isha dhe shtazan, po pa pikë... A, për ti isha shtazan, nuk isha... e sajove. Jo, mos po, e ke sajove. Po, për disa që donin të më godisnin keqë më keqë, unë dola... Në mjë më të shëmtuar. Nga kjo e sinqerta, në publik, unë dola që unë dhe sajova shtazan, jo, zoti madhë. Se për çfarë mund ta sajoja, nuk e kuptova dot. Sot e kësaj dite nuk e kam kuptuar dot. Dhe si gjithmonë kam qenë shumë drejt për drejt, kam një lidhje intime me Zotin dhe nuk është se po rri tani bëhem aq e vogël dhe them ju kam lënë Zotin. Por e vërteta del gjithmonë në shesh. Ti ke thyer edhe një rregull në Eurovision, se tani po, mos t'japim rëndësi. Po, 7 vet po. Ishin 6 është klasike, ti ke qenë 7 me gjithë Gresin në park. Dhe askush nuk e dinte përveç meje, Mirela Nurçes, e cila bëri fustanin, bëri stilistja, dizajneria. Po, qenë më korrekt. E dinte Durata, Durata e cila ishte drejtoria, drejtoresha. Që me ty nuk ka pasur probleme me anglishtën, për fat, as ta katoje, as ta katë Durata. Ishte shumë mirë, Durata ishte shumë mirë. Ishte qetë me ty, shumë mirë, shumë dhe biles, mund të them që më kanë ndejur, sepse unë kam qenë në rrugtimin tim në Azerbajxhan, Ukrainë, kudo ku kam uptuar, unë kam qenë shtatzan dhe ajo ishte e para që e mori vesh nga grupi dhe më ka ndihmuar shumë. Në momentin që ne morëm, le të themi rezultatin final, nuk kemi në finale. Çfarë ndodhi me Lelën? Pa menduar publikun, Shqipërinë, shqiptarët. Momentin e par, duke qenë se aty në rrethin e gazetarëve. Si ka pasur surprizë, ishte e mirë pozicionuar në sondazhet brenda timit të Eurovisionit, në konferenca, në mediat ndërkombëtare. Kënga e Turqisë ka qenë pasur shumë e vlerësuar dhe Turqia nuk u vendos në finale bashkë me Turqinë. Dhe është bërë pikërisht, jemi djegur të dyja shtetet për marrëveshjen, si që thanë ata, që kanë kapur një marrëveshje në tonë, dhe më thëmë dhe si pas atyre nga këshin dënuar. Kështu u tha, atje. Okay. Unë ditë ca gjëra tjera që thash, më mirë mos t'i hapë thesim, se po e hapa. A, tërë, në kejo, kemi një gjithë që unë të gjej për e të parë, po është shumë esenciale për ata që dhe gjithkos flasin. Ka pasur dhe gjëra që nuk... Ermal, digjo, kuj do t'i mbush mendjen unë, se nuk e kuptoj. Do më thënë, ka akoma njerëz që flasin, nëse unë jam ose s'jam, prap do kapen mirë është, po gjithmonë është një por. Kështu që unë nuk mund të mbush mendjen njerëzve që janë pak kënaqur me veten e tyre, me jetën e tyre, me kush janë ata në jetën e tyre, çfarë pozicioni mbajnë ata.
Unë këndoj për njerëzit që më duan. Dhe ata më kanë pranuar me të mirat, me të këqijat, me të bërtiturat e mia, me gjatësinë time, me shumë gjërat mia, se po them tani me gjatësinë time sikur kam qenë 160 jam, megjithatë shkoj 160 prap. Okej, jemi në rregull. I lëm këta njerëz, i lëm fare. Do, shiko, i lëm këta dhe dua vetëm të them këtë çfarë ndodhi më pas. Sigurisht, momentin e parë kur ne nuk hym në finale, unë më beso, do të them gjithë pesha e shpatullave ishte për gjithë shqiptarët. E kupton, dhe kisha një në atë moment më duk sikur diçka u përmbys në momentin e parë, e kupton? Ne kemi humbur diçka nga finalet, do të ishte po njësoj në lukë në veshë apo ishte menduar diçka tjetër? Jo, nuk lejohet për gjithë, okay. Ose do mbash të njëjtën ngjyrë. Okej. Okay. Mund të ndryshosh ndoshta edhe po një shtiz në kokë më shumë base. Kaç, asgjë tjetër nuk lejoj. Të nesërmen, si duket nga ajo mpirja, mbasi më kalova mpirjen, më ka kapur një eqar. Dhe thosha pse, dhe më thonë ku gabuam, dhe më thonë mundosha ta gjeja tek vetja ime. Ku gabuam ne në 2017, në analizën tënde të ftohtë? Shiko, unë thash dhe njerë, unë gjithmonë kthehem mbas dhe them çfarë mund të kisha bërë më mirë. E para, duhet ta kisha kënuar Shqip. Po. Unë mendoj kështu dhe vazhdoj të besoj. Dhe them ndoshta duhet kisha shkuar ashtu siç e dëgjova këngën në fillim, dëgjova balad dhe shtrirja e zërit e shumë gjëra, për mua them që qëndronin dhe më bukur ashtu. Por ne kudo ku shkuam kënga u pëlqye, sepse unë kam qenë në tur. Siç e the edhe vetë që në ato polls, si i thonë, në sondazhet e festivalit europian, në sondazhet e europianit, ishim gjithmonë në top 10, e mbajmë. Ne ishim gjithmonë mirë. Dhe surpriza kjo ishte, por janë ca gjëra të tjera që publiku nuk i di, nuk po flas për gjeopolitikën, okay. Se gjithë kapen dhe gjeopolitika, ka ndodhur ca gjëra të tjera këtu brenda nesh, që më mirë të mos flas tash dhe një herë. Unë mendoj që ne jemi sulmuar nga brenda. Dhe gjithmonë e keqja jon jemi vetë ne. Unë kështu e besoj dhe kaq. Po nga brenda çfarë tremën Aurelës, fuqisë së zërit? Jo, se kanë Aurelën. Jo, nuk e kanë Aurelën. Jo, nuk e kanë me Aurelën. Okay. Nuk e kanë me Aurelën. Okej. Okay. E lëmë me kaq. Nuk e kanë. Është diçka më e thellë se kaq. Libri kur del më the aty libri? 85-ave në 90. Do dal direkt pa libër fare. Nuk do ma thot më, po do dal. Kështu që mbase e themi pas disa viteve bash. Po ti je aq shumë zgjënjur thon disa nga Eurovisioni, sa që nuk do të marrësh më pjesë, nuk do më ta provosh. Ishte një komunikim i joti me një fans në Instagram dhe mediat prap e transformuan. A pse? Sepse Australia kishte zgjedhur këngën ton, edhe pse ishte në finale, e kishin fut jo në atë vit, por në 40-ën se e pash në një media tjetër në ca media të 2017-ën, t'ia sqarojmë publikut kush e ka humbur, kënga ime, kënga e Aurelës e jona ishte në 40 më të mirat në historinë e festivalit evropian sipas entit publik të Australisë. Po, jo në atë vit, sepse një media kishte marrë që ishte në 40-ën e atij viti. Jo, jo, këta e kanë shkruar që a, ishte edicionin tënd, për edicionin tënd. Jo, jo, ata e kishin futur në edicionin e gjithë festivalit evropian. Po. Dhe unë pata një gëzim shumë të madh, thash wow, edhe pse nuk është futur në finale këta e pas kanë pas, pra ca njerëz të tjerë na duan pa na njohur fare, ne vetë se duan veten tonë. Jo, se ti ke dhënë lekë në zonit të Australisë. Po, unë i kam dhënë lekë në zonit të Australisë, rusa le kam pasur dhe edhe kam, se çdo gjë që bëj unë paguaj, edhe ty, sot unë kam paguar. E vërtet, është e vërtet. Apo jo, Quna, edhe juve. Quna duan dhe pjesën e tyre. Dgjoj. Ai fans nuk e mbaj mend se kush ishte që ka shkruar dhe thoshte mos do të thotë kjo që do të shikojmë prapë në Eurovision, dhe unë i kam kthyer një përgjigje as në ëndër nuk e shoh. Hidhërimi që unë kam ndier më mbas, jo për eksperiencën, ajo eksperiencë ka qenë fenomenale. Unë ta përsëris çdo vit, dua ta përsëris. Okay. Të dalë në atë arenë aq të madhe. Super, artistët shqiptar se kanë si mundësi. Po them ta kisha mundësi ta përsërisja çdo vit, do ta bëja nga e para. Dhe 6 muaj unë s'kam punuar fare, nuk kam punuar. Punë për mua do të ha buk. Po. Dhe unë s'kam punuar, jam fokusuar vetëm asaj gjëje, aty 3 minutit. Do doja ta përsërisja nga e para. Tani unë e humba. Unë nuk e përsëris më nga e para, për zhgënjimin që ndjeva kur erdha këtu nga miqtë e mi gazetar, nga ata që thash dhe njëherë më ftuan në studio dhe pastaj kur erdha nuk denjuan më as të më thoshin urime që jesh tazan e para. Pa. Urime se prisja fëmijën tim të parë, përkundrazi merrnin panele dhe analizonin dështimin duke u tallur.
Do më thënë, të jem unë në faqet parë të gazetës që Aurela Gënjen për shtatë zanin, më thënë, unë pësova një shok me ne, me media tona, jo me njerëzi, thashtë dhe njerë, publiku mua më ka dashur dhe më do për këtë që i kam dhënë edhe nuk kam media që ja u kthen mendjen. Ti festivaleve nuk e tërhequr nga festivalet? Si jam tërhequr nga festivalet, i bie që tërheqem nga kënga. Sepse festivali për ty është një tjetër motiv për të qenë pranë publikut, apo e ke thënë gjithmonë këtë? Shiko, festivali është vendi ku unë më duket sikur ishte MTV-a, në kohën kur unë isha akoma pa dalë. Thosha, o zot, të arrij festivalin. Po mirë, ti se provove 8, 10 dhe 12 points-in e famshëm. Ne kemi pasur një mori artistësh, tani unë të dua dhe ta them deri në fund. Ke pasur një mori artistësh shqiptar që ti ke miq, Mikesha, Anjeza, Rona, Elajda, Eneta, dhe i ke mbështetur dhe i e ndër të vetëm. Në fakt se jo të gjithë e kanë kaluar vetë atë eksperiencë dhe shikon, në Bibël thotë, sillu me tjetrin siç do të donin të silleshin me ty. Dhe unë këtë gjë, edhe kur ndonjëherë lëndoj padashje, vi këthem mos. Dhe ka raste që unë edhe kur gaboj i them dikujt më fal. Dhe në këtë moment mund ti mos ti kem shoqe, asnjë nga ato në kuptimin që të pi kafe për ditë me to, por e di shumë mirë se çfarë kalojnë. Dhe prandaj i mbështes. Kujt do t'i jepje ti 8 pik nga 13 artistët që kanë qenë në Festivalin Evropian të përfaqësimi i Shqipërisë? Ajo, mos më fut këtu. Pse? Jo. Po 10 pik. Jo. Po mirë, lëmë kështu e mbylli me 12. Kush mendon ti se është përfaqësimi që Lela, për Lelën, ka qenë më e mira në Festivalin Evropian? Jo, mos më fut fare në këto. Nuk dua të di fare për asnjë lloj sondazhi. Jo. I kam të gjitha goca shumë të dashura. Okej, okay, heqim 12 që janë në sistemin e Eurovisionit. Kënga që të ka pëlqyer më shumë nga përfaqësimet e Shqipërisë. Që e ke kërcyer, kënduar, që ke menduar ti do të çonim për të rezultatet e Eurovisionit. E lëm këtë gjë. Kënga po që ti ka kënaqur. Jo, nga përfaqësimet e Shqipërisë. Këngët tona në Eurovision. Kush është kënga që Leila ka pëlqyer? Ti e kupton që pastaj mbas kësaj që po ta them unë një gjë, do ngelet atri të tjerëve. Po jo, nuk ngelet me Leila. Po tash ti më dëgjo mua. Unë me mbështetje edhe prap. Po çka më dëgjo mua? Nuk e them unë. Nuk do ta thuash. Nuk e them unë asnjëherë. Unë i kam xhan të gjitha, gjithsecila ka ndjesinë e vet për një këngë me atë për, me të cilën ka shkuar me besimin e vet, gjithsecili që mban mi shpatulla një pesh aq të rënd. Është super këngëtar, super artist që mundet të përballet me një publik që nuk e njeh fare, përballet me një media këtu që të shkatëron. Okej. Okay. Dhe për mua meriton duart trokitje çdo i ri, sepse ishte dajo në vajza Ersi. Ersi më të mua. Domethënë janë ndjerë kesh... më pak pikë në historinë e festivalit evropian nga përfaqësimet e Shqipërisë. Mirë, dakor, po është e kupton ti çfarë peshe është? Unë me gjithë eksperiencë e kisha një super emocion të dridhe dora. Ata që se kanë provuar nuk e kuptojnë. Prandaj unë, do me thëni, i hesh kapelen çdo artisti që ngjitet aty dhe mban atë peshë që mban dhe nuk gabon asë një moment në të kënduar. Ti nuk ma thë, këngën të ndët preferuar nga përfaqësimet e Shqipërisë. Nuk ta thash? Po ma thua, pse morëm ka i dramë, edhe ata që po na ndjekin. Nuk ta them, more, nuk ta them, sepse unë i dua, i kam gjanë të gjitha. Mund të them Juliana Pasha, që ka shkuar me Ardi Gjebre. Okay. Po, mund të them Casey ka qenë shumë e vogël dhe ka kënduar në mënyrë perfekte. E njëjta gjë me Olta Bokën, ka qenë në hapat e parë fare, domethënë dhe ka kënduar një këngë që sot e kësaj dite e duan atje. Se unë e di, ma kërkonin mua, thoshin, çfarë bëhet me Olta Bokën, domethënë gazetarët aty. Rona, të themi për Ronën, Elhajde, për kë mund të flas? Dhe për të tjerë tani se nuk më Luizi Frederiku, Adriani, Frederiku, të gjithë. Po, tashti, plutëm, në gjithë se cili ka vëndin e vetë, ka... Të ma këndosh pak kënga ime, ta mbyllim, këndoj një gjë tjetër për të thënë? Ta këndoj në Shqip. Në Shqip. Të lutem, se... Pa. Unë e them kështu. Me që nuk e këndova në skena atje, ta këndoj këtu. Unë do t'jap një tjetër ndjesi. 12 points goes to Albania. Okej. <Okay. laughs> Zemër ti mos më lërë pa fjarë, dua t'ja them e dua t'ja marë. Sa herë vje dhe shko, si frym të kërko, në gjak të kam, kënga i me mund. Më bëhesh dete, më bëhesh falj, më than një lot, e më ndes një mam. Sa herë vje dhe shko, si frym të kërko, në gjak të kam, kënga i me moje. E pasur jam se ty të kam.
Dhe me thënë, kur unë kam këngën, jam shumë e pasur. Nuk jam në tokë, asgjë s'më ndalë, sot që këngën me ke falë, më lartë të ndaj, nuk e ngjyre, nuk e fjalë, muret se mbajnë, tokën qjellin e bën bashkë, harron e falë, ose më dehe më mbajnë gjallë, asgjë s'më ndalë, yeah. Kam vështirën që do të mbetet refreni për jetëshëm, kush do të kuptoj Aurela Gati të gjej kënga ime. Zot që këngën ma ke falë më lërë të ndaj. Të falim dhe. Dua dhe sot, aty i lutem Zotit. Zot ti që më ke falë këtë pasion për muzikën më lërë të ndaj, kaj tua. Falim derit shumë, knajsi e jasë zakon që me ti e ti, unë të kam shumë qan. Falim derit Ermal për gjithë dashurin që më ke dhenë edhe kur nuk ishim njohur bashk, gjithmonë më ke përmëndur në puntatat e tua, në emisionet e tua, në programet e tua dhe të dashuri, shpresoj që të ta kemi kthyer sa do pak, qoftë edhe me qenien time tani drejt për drejt me ty. Ato vathët kanë lidhje me pjesën që kishe në Eurovision? Është detaj që e ke menduar jo, sot apo jo? Se tashse në përgjithësi okay. Vdes për fumba. E kishe për fumb. Se ngjasojmë ato të Eurovisionit. Ngjajnë me to, i kanë pasur edhe në sandale, në flok. Mendova se e bëre Enkas, po jo. I thash Lili Ismailit atëre, Lili të keshim vërca thumba. A e forta e Lilit, po të e zhdramatizojmë pak. Ti the që unë atje te gazetarët bia në sy ose te komuniteti i gay për detaje që për shembull te kaseta që kishte me Ding Dong ishte fantastike. Po... E ke ti atë sot akoma? Jo, sa më ka se mund të dikush kaseta. Okay. Nëse, veja shumë në parti të ndryshme që organizonte Holanda tjetri tjetri gjithë shtetet. Po. Dhe unë duhesh për shembull brenda 3, do të them brenda 10 orësh të ndryshoja 3 herë look, sepse ishim në vende të ndryshme. Edhe një herë shkoj, kisha vënë gur vetëm në një rënë, kështu e flokët dhe punk komplet. Dhe disa nga këta çunat e gazetarët më vinë afër, më thonë, kështu duhet dalësh. Sepse unë tregoja veten time, nuk do të thonë isha unë, do të gjithë qenien time. Kurse në sken ti je vetja jote, por i përshtatesh edhe gjithgjës, gjithë këngës, më kupton? Dhe unë i them Lilit, keshen i them atë, vendosin ca gurë këtu. Lili, atë lutem, mos e ban, mos e ban. Të keshen Lili, mos e ban. Dhe vendosin Aurela, ti ishe pa fund me... I vura thumbat këtu, i thash mirë këtu, i thash jo, po do mi dhash në flok, i thash. Dhe vërtet ishte e gjitha, më dhe në shkonte me të gjithëm. Do e dilja pak rock. Se s'mund të përçkoja. Do t'isha Aurela edhe në Gjermani. Shumë falinderit në mbarësi në projektet që ke shumë shpejt edhe që pati do t'mari vëmëndet dhe në një TV. Falinderit shumë. Falinderit shumë.